këti momenti dëshëm ne që rral herë mund të shihne, do zhvendosim tani vëmëndjen dhe kamerat në një kënd tjetër të skenës. Aty ku ne presim të na dalë Zonjusha Sisi, e cila, si gjithmonë dhe sonde, do të na informojnë mbi të rejat më të fundit për vipat shqiptarë. E pra të nderuar miq, tani fillon Kuq Tuth, ndjekim! Për të ndetin të juat e ti këtë minë të keni atër në emi taunin tim. Javën e kalua kam te për tifin tim në platë, duke u ladë, duke bët tif me të dathurin, duke bët tuku-tuku. Ti do motë, ti jam larë në detë, jam larë të rrothë. Ti kërë i ditë ndërruat e ti këtë për të javë, kemi tum, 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 lajme të reja. Gjithashtu tas me ju i dini ti papahati jon kap gjithmonë vipa të ndënjohu tiptar. Bëhet fjalë për një futbollist tiptar. Tas me ju e dini dhe e dini thomit të PKB të fjalë. Ai është Erjon Aslani. Ti ta hante të më tajnë. Êtë Erjon Bogova. Ty të atërëp. Êtë Erjon Bogdani. Pra të ndëruat e ti kuet, Erjon Bogdani do martohet të të peti me një rrisë të italianin në Itali. Ty e tja, tërëm, dhe kënë buthur barkun dhe martohet. Me disa të, me pak nervë brënda i temi Erjonit. Erjon, po me këto gota të nga Sipria, ta bërë e tje, tja jo italiana pra to, po se di për ne siptaret, apo ja. Matë karen, ditë të ti. Dhe ndërruat e ti kuet, va dënë një lajmë tjetër tum të rënditëm. Këtë fundja për para të ynë, ka të kuat dhe ka kapu në pub dy vipa tum të njohë. Bëhet fjallë për këngëtarin Tinan Hoxha. Tinan Hoxha? Tinan Hoxha e s'kapur bas me Adelaiden e Big Brotheri duke bërë mua betë dy. Ty tja, torë. Do toni ju të ta përbonin ata të dy, ata të dy e kemi të bulluan e të të fatë përthotin dhe të farë përbitedonin. Dhe ta bjordi se duke paguetu faturën, ta valinën. Po me tiguri jam i bindur të, ata nuk kam bisedur asni dhe më thunë. Dhe madje ne i temi bjordi më të ki frikë, Tinani nuk të bëndja. Maksimumi do t'i bëjnë një kënga Delajdës. Disë si, ne titullin do t'a dhe ndryse, skruet titullin Snoetik. Ndajt bjordi me Adelaiden, lidhet me Sinanodën. Tu duat të dua unë, tel pëtirë, dërë të tel pëtirë. Të datë të letikuet kalën direkt nga kultura. Këtë javë zdekoruar të atë i komptarë. Me djedin, me... Ty e të atë, ta patëm. Patëm të... Të atë i zdekoruar, si kur janë dekoruar unë. Pra, dekoruar me titullin Diska Sioti Skënderbeu. Ty e të atë, Skënderbeu s'kallu të atër, më të bëjnë të këta. Skënderbeu kallu e të filmë të betohem. Titi! Ua, të kam pikën e informacionit të gazetarët që kemi, e? Turp, kulmi, të ka s'ka këtë. Nejse, kalurim në lejmë tjetër. Këngëtarja e njohër tiptare... Të kërritin e njëtë të vitë më sjetë, të mantë e ndytimin e taj. Manjola... Manjola Nalbani, pa ty të turp, së vjen turp të? Këngëtarja Manjola Nalbani, sprejt. Ty tja, sa mirë kam bërë ti nuk u bëra mjeke. Po të atua migot, po ti të bëhet e mjeke të fjala me të këngëtare. Ta më pëltin ajo kënga taj. Ajo, pra, mori, moda me sërbet, ty s'paj lapë këtë mua, pe. E, të ka kënduar Manjola, të se. Ti leta? Ja, se. Dajmila? Ja. Këtë ma dusi. Asë këtë maj. Nejte, bide të ndërruat e ti... Stop kamera, të të momente. Spiti, ta bërë ti demra, arusi i me lesë. Ta tu më demra do dalin të do të kojmë në pub të spirti. Ti ka për mos i meja të thokët e tu atat fortë të nga të mëndën. Mi demra, të spirti do pimi një pije të resë, të më të njohur. E së të me mje, adios motherfucker e ka emin. O të piti, të amëfëj tonë të kutë, adios motherfucker data, ti të më të mëndët ati, se nuk e kita me ty. Te bëti e kota ti bën këto. Haj, tau, tau, të kam punë të temë të atë me tim, tau, të mërë. Të ndërruat e etikuet, flokët e mija për këtë emision, këta i rati, janë mundtuar nga paruke i pjastra e ndryskur. Ndërta vetja ime këta i rati, është mundtuar, më fatale dhe pakemi të sponsor i ri, vetja ime është të nga mundtuar nga bunmetore Behia.
Ty ti ja thena pas ka rënd të pontorat në emisionin ton. Ne të ditë të ndërruat e si kuet, tasme do të anuntojmë dhe një adresë të re, pati për të rinë a vodën adresën të kisim. I vodën pasuar të në diskutohet. Adresa jo në re është... Fësati që duket, zdo autobus e tosmail.com. Gaun titi natën e mirë.